Përshëndetje. Pas një javë pushimi, ja sërish me ngjarjet e sportit në Kosovë. Por ne, këtë fillim, do t'i veçoja dy temat të cilat janë të interesit të madh. 11 vjet pa duajenin dhe bardin e gazetarit sportive të Kosovës, Veli Vranici. E dyta, për të parën herë, një kameraman shqiptar viziton dhe xhiron në tempullin më të madh të futbollit botëror në Rio de Janeiro. 90 minuta me ne, tem për tem, në emisionin 2-1. Ne vazhdojmë atutje emisionin 2-1. Unë paralajmërova pak më parë se do të kemi rastin unikal që në televizionin 21, pra si ekskluzive, të shofim një reportazh, një përmbledhje të kameramanit ton të shquar Besfort Hasanaj Qibisi, i cili ishte atje me një rast dhe është për çudi se si ai ja ka dalë që të depërtoj, të futët në gjitha skutat e këti tempullit veçantë dhe unikal në botën futbolistike. Qibisi atje ishte për një kohë relativisht të gjatë, sepse nuk punoj vetëm sport, a i tashma e dini me Radio Televizionin 21 ka dhënë edhe disa kronika, reportaje nga qytete dhe mjediset e ndryshme, por ajo e veçanta është se si a i doli që të shkoj. Unë gjusë që ndërkodri, sa unë i them këto fjalë që bashk bisedusi ton të regulohet mikrofoni që të kemi mundësin të futemi dhe të zhytemi me njërën e bisedë. Pra do të kemi rastin të shofim një kronik për një 15 minutash. Besfort Hasanaj, mirë mrama, mirë se erdhe. Mirë mrama. Unë kam një dy gazeta të cilat në mënyrën e vetë pompoze, si kur që në gjithë për një gjarit e futbolit në Brazilin e largët, që e paraqesin takimin final të kupës e Brazilit, që ishte një grumbullim impozant i shikuesve, rreth 100 mijë sish. Brazili jeton për futbollin apo për kafen, apo për karnevalin, apo për shumë gjëra? Në rend të pa për futbollin, pastaj vjen karnevali, pastaj kafe. Si të lindi ideja që pikrisht ti ta vizitosh këtë tempull? Unë kam parë edhe në Los Angeles, edhe në mjediset të ndryshme, por asë njerë nuk të kom parë në ndonjë tempull të këtil. Këtë qenë futbolist nuk i ka dalë që ta shkelje si futbolist, për e shkelje si kameraman. Mua dhe aja ishte arsye, do më thonë që gjatë karjeres si me futbolistike, cila për fatë të keq ishte shkurt, nuk pat atë fatë që të luhi në Marakon, ku djetë që është andër e shdo futbolisti në botë. Do më thonë që është në atë kohë kur kam luajtur për Trepçën një kohë, pastaj në Gjermani, derisa lëndova vitin 87, dhe që aja andre pa realizuar, mu realizuar në këtë vit. Mukja Marakana ishte edhe qëllimi im i vizitës Rio de Janeiros. Merë vetën si matë zotin në futbol, apo në kamerë? Në kamerë. Dhe është malet? Pa, dëshë. Më të vetën të feja se ishë një grumbull të gazetarëve dhe kameramanëve, po thuaj që të gjithë botës latinoamerikane, dhe unë përgëzoj për këtë sukses. Të them të drejtën, për Rio de Janeiro më përgatitëm mbi një muaj, dhe më thanë duke hulumtuar përmes interneti literaturë të ndryshëm, kështu që e pash në rubrikën e sportit, me qenë se Brazil është i njoftën për futbol, dhe më thanë është numër një, pastaj vjen karnevali, dhe duke hulumtuar e pash që finalja do të luhet mu gjatë qëndrimit tim në Rio de Janeiro. Edhe dërgova me ko akreditivin në Marakan, dhe klubit të Flamengut, me qenë se Marakan është e një kuqire Flamengus, dhe kështu që kushkova tje ishte befasti për ata që dhe nga Kosova. E dini kush Kosova, kishin informacion? Të thëmë të vërtetën, nuk e dini sa kush Kosova, por kishin dëgjua dhe fjale parë që me lëndë përshtypje, ka e ndë luft atje, si është situata. Këtu ishtë në të fjallët e tyre, mirë po kishin dëgjuar për Kosovën. Pa të rastë, një është në një kameraman të ndë një shteti tjetër, evropiana, po... Po, në mesin e shumë kameramanve dhe gazetarve të akredituar nga tër Amerika Latine dhe Amerika Veriore, kishte edhe nga Evropa, dhe mua të njëftove me kameramanën dhe ekipin e TV Est nga Spanja, dhe isha i privilegjuar që t'jem unë në mesin... Si ndjesh e ti nga grumbull të atyre njëzve, asaj atmosfere pompoze? Thëmë të drejtën, kam dëgjua që është ambient impozant, po se do tjetë mu ashtu kur si kësha paramenduar. Dhe është e pa përshkrushme një ambient i tij. Ka ikur floku nga rënqethit që bani kapelë? Unë, me qështë isha vetë, edhe
Nuk ishte kusht për të filmuar, po, është zëlla rastin që ta gjej pozitin ku e kishëm, ku ishim një gazetar dhe kishim vendin më të mirë në stadion, mu në mes të stadionin nalë, në lojë, si thojnë, dhe ato e vendosa kamerën, dhe e filmova banë në stand-up kështu, dhe ata tjerë të që di që qka është duke borë kë, të cilët nuk më njohin, mirë po e dishin se jam gazetar, sepse mu në hyrje, u deshke që ta lajmë në preskartën dhe na jepshin fanelën ku u identifikojshëm si gazetar. Dhe kure ka e pata ba stand-upin ato, para gjithasaj publike, të morës qasë nga emocionet që kishë, ishte pa moshme të mos kishë emocionet. Me gjithë këtë prevojnë që e kam nuk du të shadat bëjtë stand-up. Mund tash iftoj shikusit për një vëmendje, për shikojeni se cili është tempulli më i madh i futbolit në botë, ju në përmjet Besart Hasanit. Qendemi në stadiumin më të madh në botë, stadiumin i njohur me emrin Maracana në Rio de Janeiro. Stadion ky në të cilën lojtari më i madh i të gjitha kohërave Edson Arantes di Nascimento Pele e ka shënuar edhe golin e 1000 këtu në vitin 1971. Që të luaj meçi final në mes të Flamengos dhe Fluminezës, e cila është një herë edhe finalja e kupës. Shkrushme kë ambient këto në stadiumin më të madh të botës Maracana.
sot i fitoi e Flamengo me rezultat të 3-2. Ishte kjo një ndeshje jashtëzakonisht interesante. Brazili, kulturë, histori, gjithat të përmledhura në një tembull. Pam atje që nga fillimi, muzeun, pastaj korridoret, zyrat e gazetarëve, do më thonë gjithë shka që në përmjet kësaj kronike e bëm një sheti prej 15 minuta. Që ka më shumë ditë kalon breza? Sepse disi në gjasoj në monumentet hollywoodiane. Muaja qysh në fillim, dhe më thonë në para hymes, ishin fërkem të kamve të lojtarëve më të njohur të Brazilit. Ma qënë të malin sikur se Walk of Fame në Hollywood, që ishte dorat shenjë dhe në shkrimet e artistëve nga Hollywoodi. Pastaj më ra në sy një dhomë shumë e madhe me fotografia të gazetarëve, më të njohur të Brazilit, të cilët i kishin futur në ramë dhe i japnin shumë publicitet. Madje edhe stadiumi ka marrë emrin Mario Filho, në emër të gazetarit të famshëm brazilian, gazetarit sportiv. Për shtypi më la edhe fotografia të mëdha në korridor, por derisa ne kalonin, domethënë nga hyrja. Ishin vendosur brez pas brezi, hyje pas hyrje, apo ishin kështu? Brez pas brezi, po. Sipas kampionateve. A ishte shumë interesant zhvillimi i vetë topit të futbolit, e pamë se si ka nisur edhe ku ka përfunduar. Në rand parë ishte shumë rancia i topit, të cilin Pele ka shënuar golin e nimit, që është një rekord që... Kështë mund të rotit të shënash golat e tjilë dhe nimi me një top të tjilë. Qire ishte tash atmosfera, ajo zbrazja gjitha saj mase në për rrugët e Brazilit? Vetëm dalja zhate dikon ka 2 orë, dalja nga stadioni dhe ishte një ambient i papashkru.
ndryshëm, me sirena të ndryshme, duke vazhduar, që rrugët ishin të bllokuara, dhe për të shkuar deri në qendër të qytetit, pse Rioja ka shumë qendra si... Kishin këta shesh të veçantë ku kremtonin? Po, më tepër shkonin në downtown, si thonin ata, domethënë te qyteti i vjetër. Mirë po, pjesa më kryesore, do të thonë që festonin më së tepër ishte pjesa Flamengo e quajtur, pra nga ishte edhe klubi Flamengos. Si ishte sjellja e publikut? Kishte përleshje, kishte incidente? Jo, absolutisht më ka befasuar që ferr, edhe pse u takonin të dy palë të rival dhe ishte jashtëzakonisht ferr, që ishte një shembull për sportdashit kosovar. Të përgatitesh edhe një vistër materialesh të tjera nga Brazili. Çfarë do të sjellni në Instenishit përkasi shikuesit të televizionit Instenishit? Po, tani unë jam duke e përgatitur emisionin në kadrë të cikleve të emisioneve të mjetë të cilat quen në ullë përshkrimin nga metropolit botërore dhe jam duke e përgatitur, do më thonë duke e montuar emisionin ku pjesa kryesore do tjetë karnevali cili ka zhatë 4 net. Mirë po, unë e sot për juve e në kasë kështu kam pruar Marakonë me qenë se i takonë. Unë e di që keni vruajtur edhe diçka për një ditë tjetër, nuk do të zbulohet. Në emisionin tonë të tashme edhe diçka do të ketë sport nga Brazili. Unë të falenderoj shumë, edhe vërtet përgëzoj për këto udhëtime, sepse mbresat janë të pashlyeshme, keshka e thush edhe të rinjve të tjerë. Faleminderit që ishin në dy me një. Faleminderit për ftesën. Ne vazhdojmë matutje, vazhdojmë tash dalim me futbolin e Kosovës, u zhvilluan ndeshjet e javës së 16 të ligës së parë futbollistike të Kosovës.